Po? Kejsi u puth me Inën, ë? Ngjarja U më e puthën më në fundit në fund. Big Brother. Një puthje që e dinim që do ndodhte se Pritej, s'është se është pritej, e sepse- habitshme. Por ne jemi këtu dhe do ta diskutojmë gjëra gjatë, sepse nuk jemi vetëm në këtë nisje të programit, kemi një nga personalitetet më të shquar vetëm për një arsye, që ajo e thot gjëra troç, mendimet pa u përpjekur të pëlqej dikujt, njërës palë ose palës tjetër, është gazetare, aktiviste, opinioniste gjithashtu e një prej edicioneve më të suksesshëm të Big Brother, Jacqueline Lekatari, mirë se erdhe. Përshëndetje, Zhaku. Përshëndetje, faleminderit Dhe në për ftesën fakt- edhe për prezantimin. Në një sondazh që ka bërë Anabeli, ke dalë opinionistja e preferuar e të gjitha edicioneve. 42% të votave i ke marrë ti. Te sondazhi i vitit kaluar apo te ky që është ongoing? I vitit të Te ky- kaluar. Vitit Po, kaluar. do me thënë që u bë në Si të më të fundin e ndihesh vitit. ky fakt? Njerëzit, çfarë të thonë? Të kërkojnë të rikthehesh? Po, çuditërisht kur unë isha pjesë e Big Brotherit, njerëzit komentonin duke kërkuar me ngulme dhe me forcë largimin tim. Largimin. Ndërkohë, çdo sezon në momentin që fillon Big Brotheri, unë dashje pa dashje bëhem pjesë e Big, Big Brotherit, Brotherit, po. sepse publiku komenton, kërkon që unë të jem pjesë e emisioneve ose të bëj analizat e mia, ose kërkojnë të shkëmbejnë mendime bashkë me mua në DM, kështu që është I shumë e mungon. vështirë të mos Po. jesh pjesë e Big Brotherit, sepse është publiku i cili kërkon jo domosdoshmërisht që unë të jem pjesë e televizionit, po kërkon që të Mendimin Të bisedojë me dëgjoj mua mendimin dhe të tënd. dëgjoj mendimin Zhak, tim. po ti vet, a do ta konsideroj një rikthim në Big Brother në karrigen e opinionistes apo për ty është një cikël i mbyllur tashmë? Do varesh nga kushtet. Varet nga Pra nuk është se është Nuk është një jo e prerë me prerë. thik. Varet nga kushtet. Varet nga Jo, kushtet. do me thënë, unë mund të them jo, po nuk është mirë të thuhet jo, se nuk i dihet Po, asnjëherë asnjëherë çfarë nuk i ndodh në dihet, të po. ardhme. Që nuk më interesojnë se çfarë bëjnë dhe s'kam asnjë mesazh për t'i dhënë. Okej. Koha ime vlen. Egli Tako nga Big Brother VIP 4. Kejsi u puth me Inën është gjëja e parë që unë e hapa programin, sepse është tema më e nxehtë e ditëve të fundit. Ti a beson që ka diçka të vërtetë Jo. mes tyre apo po i Jo. shpëtojnë nominimi duke u puthur? Jo, nuk besoj që ka ndonjë gjë të vërtetë. Mendoj që historia e asaj treshe është konsumuar në një tjetër program dhe mendoj që unë nuk do ta kisha bërë si zgjedhje për të parë të njëjtën histori, për ta duplikuar këtë histori dhe për të kuptuar çfarë, sepse si personazhe ato nuk janë zhvilluar, janë personazhet e njëjta që ishin në Në programin përputhje. tjetër. Po, vërtet. Kështu që nëse do futen në këtë program duhet të paktën të zhvillohen si personazhe dhe jo Kanë të ngel rinë në atë romancën e në atë përputhjen. ngjarjen, po, me ato trekëndsha, me ato xhelozira, me ato gjëra të thëna apo të pathëna. Pra është bërë një përputhen / Big Brother në Ka këtë një vit, shkrirje pak a shumë. midis dy Ka një programeve, shkrirje. me Nga sa ana kuptojmë ne si tjetër publik. është më pas historia e romancës mes Mateos dhe Brikenos, kush mendon se po gënjen nga të dy? Nuk ka asnjë romancë aty, nuk shoh Nuk ka. një romancë, shoh një dëshirë për të krijuar një romancë. E, pra se nga por Mateo nuk ka i shkëlqejnë syt Mateos. Absolutisht asnjë romancë. Po, syt mund të të shkëlqejnë, po duhet që syt të jenë në koordinim me mendjen dhe me gojën, mendoj unë, dhe Brikena nuk më duket një vajzë e brisht, Jo, s'është, pa po. eksperiencë, një vajzë që pa qëllime, një vajzë që nuk ka një vizion për veten e vet, ndërkohë që Mateo më duket shumë i humbur dhe për sa kohë Mateo nuk do ketë një vizion për çfarë burri do të bëhet në të ardhme, nuk Po ma ku e merr sheh që mendja nuk ka do- vizion, se më duket shumë i sinqert, ja do ka i shprehur afrohet, ndjenjat. Brikenës. Brikenës dhe nga ana tjetër Brikena më duket shumë e ftohtë, por ruan atë Nuk ka rolin që unë jam interes. shumë vajzë e mirë, unë nuk e kam puthur këtë, pra çfarë të keqe ka të pranosh Shiko, që qasja ka që ke puthur një ti, djalë. qasja që ke ti në analizën e kësaj situate në Big Brother është një qasje që i përket një djali të ri që është akoma me ato historitë që pasojnë në kohën e gjimnazit, por edhe pak edhe gjimnazin. Unë u tregova i sinqert me ty dhe fakti që unë të shpreva emocionet e mia, automatikisht kam të drejtë që ti të më pëlqesh sepse unë i Jo. tregova i sinqert. Nuk Nuk është e është e pëlqimi, mjaftueshme. është e gjithë kjo barra Prit, që më lër të kjo mbaroj, më lër të mbrojtja që i ka mbaroj, më lër të vendosur. mbaroj mendimin tim. Dhe përpos analizës emocionale që ti bën duke i parë ata të dy si një çift hipotetik, ti harron kontekstin në të cilin po ndodhen gjithë kjo ngjarje dhe konteksti është Big Brother. Dhe në Big Brother ngjarjet, aksionet, veprimet, fjalët jo gjithmonë janë të vërteta. Absolutisht. Shpesh herë bëhen për sy të publikut, për të marrë likes, për të marrë pëlqime, nesër pas nesër kur do dalësh nga Big Brotheri për të bërë reklama, për të bërë filma, për të qenë pjesë e emisioneve, për të prodhuar edhe për të komodifikuar dhe kapitalizuar prezencën tënde dhe veten tënde. Kështu që e gjithë kjo analiza që bëre ti, jo po ai e tha, po ajo është e ftohtë, Nuk është e mjaftueshme në Big Brother. Në Big Brother çdo aksion dhe çdo veprim është pjesë e lojës dhe duhet zbërthyer pse u bë për të kuptuar nëse ka një çift hipotetik apo nuk ka një çift hipotetik. Po Unë nuk shoh fakti që ka. Brikena u fut dhe natën e parë që u fut në Big Brother u shpreh dhe tregoi që unë nuk kam qenë kurrë e lidhur. E ka thënë edhe në- Pse e- duhet ta bënte këtë gjë? Pse Mund duhet ta lidhi veten me Sepse ti do flasësh për atë, sepse të gjithë ne do flasim dhe do themi që në Pra, për vitin vëmendje. 2026 nuk ka ndonjë gjë të papranueshme në të pasurit një marrëdhënie, në të pasurit një puthje, në të pasurit një të dashur, sidomos kur ti nuk je një vajzë 17-18 vjeçare, po je 25 e sipër, pra po i afrohesh të 30-tave dhe është më se normale që ti të kesh ndjer, të jesh emocionuar, të kesh dashuruar, të të kenë tradhtuar, të jesh dëshpëruar për shkak të dashurisë e cila nuk shkoi mirë. Mendoj që është pjesë e lojës, E lojës, dhe strategjisë së Brikenës e cila ka filluar që në emisionin në të cilin ajo ishte në vitin e kaluar, jo në Shqipëri, po në Kosovë. Ju nëse ndiqni Brikenën në atë emision dhe ndiqni gjithë rrugëtimin që ka bërë televiziv që ka bërë Brikena 6 muajt e fundit ose 8 muajt e fundit, do e kuptoni që ajo është strategji. Unë e shoh si strategji. Jacqueline, po për te Brikenës dhe Mateos në përgjithësi, sepse kam parë shumë komente online që thot që këtë vit nuk kemi lidera në atë shtëpi. Sipas mendimit tënd, a ka banor të cilët mund të kenë shfaqur ato indikacionet e para për të qenë lider, pra që ndoshta edhe kanë dalë më së E shumti di në pse nuk ka sipërfaqe? lider ajo shtëpi? Sepse për të pasur një lider duhet ketë një antagonist. Heroi bëhet hero vetëm nëse ka një antagonist. Antagonist, po. Për momentin në Big Brother askush nuk do të bëjë antagonistin, se të gjithë duan të jenë të pëlqyer nga publiku, duan komentet e publikut, kur dalin jashtë duan të vazhdojnë me bashkëpunime dhe të gjithë bëjnë populizmin ose thon ato që e dinë që publiku do pëlqej ose Ç'do bëjnë zhurmë në bazuar rrjet, në disi. A nuk mentalitetin është e Casey pak a shoqërisë shumë një shqiptare. antagonist? Se Jo. me këto zhvillimet Jo. e fundit, domethënë zarfin e zi, është me antagonist, ndoshta ofendimet. ndoshta është Jo. antagonist në historinë e vet. Casey është thjesht një djalë, mangup me bateria do ta quaja unë, pra një dëshirë e madhe për të bërë i fort, por në momentin që mbaron bateria, mbarojnë edhe mangupizmi. A është fenomen se ai e quante vetëm fenomen? Tani nëse të bullizosh edhe të ofendosh, do të thotë të jesh fenomen, varet në bazë të kush vlerësojnë, kush janë ata që vlerësojnë, se Si nëse ata që etiketohet. vlerësojnë thonë, rëndësi kanë klikimet, nuk ka rëndësi se si Po, arrim këto klikime, përmbajtja, po. është fenomen. Nëse nga ana tjetër disa njerëz thonë, unë i dua klikimet, po është e rëndësishme edhe të kemi kontentin, atëherë nuk është fenomen. Varet gjithmonë se kush vlerëson. Miri nga ana tjetër ka pasur shumë komente negative për marrëdhënien që ai ka patur me Selin, po kohët e fundit duket sikur po e udhëheq Selin marrëdhënien e tyre dhe sikur po e përdor në një farë mënyre Unë kam Mirin thënë në gjithmonë lojën që e ka qenë saj. Selin, unë kur jam pyetur kam thënë që ka qenë Selin ajo që udhëheq çiftin dhe do vazhdoj do jetë Selin ajo që udhëheq çiftin. Pra është më lojtare e fortë Selin në raport me Mirin? Jo domosdoshmëri është e fortë nëse e udhëheq çiftin, por mendoj që nëse Miri është besnik në aleancën që ato kanë, ajo nuk është besnike aq sa Miri në aleancën që ato kanë dhe jo besnikëria Mendon e që saj do e e bën që tradhtojnë ajo në një- të ketë më kontroll. Mendoj që në një moment të Do dytë e ata tradhtojnë. do kenë Do Do kenë, ndahen do rrugët e ndahen. tyre, okay. Dhe është okay dhe ashtu duhet të ndodhë se në një storyline nuk munden të shkojnë shënde verdh Nga deri në fillimi fund. deri në fund. Po Po, në këtë me pikë që jemi tani të lojës, kujt i duhet më shumë kush? Selin Mirit apo Mirit i duhet? Të dyve i Selin? duhet krevati. Të dy i duhet krevati. Po se kanë më krevatin. Duhet kthehen te krevati, duhet kthehen te Duhet krevati, kthehen. duhet patjetër kthehen. Ja te ka i marrë ka pak ikur, Mateo i dhe ka ikur. Brikena Po. atë Jo, storyline. është një tentativë për ta marrë, por jo, sepse nuk shoh për shembull dje që Brikena dhe Mateo kishin atë darkën e tyre, gjysmën e darkës nuk folën, gjysmën tjetër folën për kafshët shtëpiake, kështu që nuk shoh asnjë tension midis tyre dhe që një burr të joshë një grua duhet të krijojë tension. Po. Mateo nuk arrin ta krijojë tensionin midis tij dhe Brikenës. Kështu që nuk e shoh. Mua- Nëse ata të dy do puthen, unë do ta shoh komplet si lojë dhe si një dëshirë për të fituar të marrë vëmendjen vëmendje. kundrejt çiftit Bëri tjetër. gabim Mateo që tregoi historinë se si Po, pa kishte dyshim. ndodhur me familjarët? Po, Pa patjetër. ishte A ishte vullneti kërkesë i për vëmendje plot, kjo? A apo- ishte domethënë strategji e tij? Si e Po, sheh? mendoj që po. Po, bëri gabim. Mendoni që mund të lindi diçka brenda shtëpisë së Big Brotherit mes Brikenës dhe Mateos? Jo. Qofse ndodhi gjë, është Brikena është shumë femër e keqe pastaj. E keqe pse? Ndërkohë Fatosi e përmendi në fillim të prezantimit që Jacqueline ti je një nga njerëzit më pa filtra që e thua mendimin tënd troç, edhe Mundohem. mundohesh absolutisht. Po ndonjëherë gjen vend, E ndonjëherë gjen nuk rrallë vend, këtë në Ndonjëherë, televizionet por- të sot. Ndonjëherë të kohët e fundit kam bërë edhe ca hapa pas sepse ë. Njerëzit edhe të urrejnë kur ti ju thua të vërtetat. Me sa duket paska një kohë për të gjithë për t'i thënë edhe të vërtetat. Po pastaj të duan ama, se ti ke thënë të Dhe të vërtetat kërkojnë. me Po, të kohë dhe kërkojnë sot të tani. kërkojnë, kështu që Por unë e thash gjithë këtë sepse ne do të kalojmë tek loja e parë, unë do të them disa situata, edhe ti do më japësh atë opinionin tënd nëse kjo situatë është normale në vitin 2026 apo jo. Okej? Okej. Atëherë, situata e parë, të gënjesh që ke puthur dikë nga frika se si do të reagojë familja jote. Nuk mendoj që kjo është një situatë domosdoshmërisht e mirë apo e gabuar. Është një situatë që ndodh, rëndon dhe nëse ndodh edhe e kuptoj. Nuk është që e dënoj një njeri që ka Ka një stepje. Jo që ka një stepje, që nuk ka një kanal të lubrifikuar marrëdhënie me prindërit. Dhe mendoj që kur fëmijët nuk flasin me ne, faji është i prindërve, sepse prindëri është adulti dhe është ai që ka më shumë eksperiencë në jetë, që duhet të krijojë hapësirat dhe duhet të afrojë fëmijën te Nuk e vetja ka mundësuar këtë lloj vet. Dhe duhet marrëdhënie. që fëmia të ketë aq shumë besim sa të ndjejë i lirshëm për të thënë një puthje, se një puthje nuk më duket të jashtëzakonshme. Është rasti i Brikenës pra që është kjo loja jam puthur si jam puthur dhe duket sikur Mendoj ajo që e ka stepet. strategji, mendoj Është që e ka strategji, pra nuk ka të Mendoj bëjë që e ka fare. strategji. Okej, situata e dytë, të të quajnë dashnore në një marrëdhënie që objektivisht ka përfunduar së fundmi. Trekëndshi i dashurisë, Ina. Po tani dashnore në Kosovë i thonë një njeriu që është më i afërt se sa e dashura. Për shembull në Kosovë dashnore, dashnorja ne marrim ime në është kontekstin- njeriu që unë e kam të dashur, e kam Të dashur, afër po, zemrës. po. Kështu që varet në çfarë konteksti Në përdoret kjo Shqipëri fjalë është dashnore. ajo që hyn mes Shqipërisë një ajo e çifti. treta, më thënë E që treta, po. etiketohet si e Po asgjë treta. është shumë mirë nëse ti e ke kuptuar që ke qenë dashnorja në një marrëdhënie, të paktën e ke kuptuar tani dhe nuk humbet më kohë. Mund ta kishe kuptuar më vonë dhe të ishe Pa, investuar. a quhet dashnore kur një marrëdhënie ka përfunduar? Pra se kjo ishte situata. Pra objektivisht ne të dy jemi ndarë dhe hyn një i tretë për, Së për, fundi. kjo do të thotë që për ty unë nuk kam qenë e rëndësishme dhe fakti që ti mua më quan dashnore, për mua është një informacion i vlefshëm. Mua nuk më intereson se çfarë ndodh pas. Unë e mora informacionin që më vlen. Informacioni që më vlen është ky që ky njeriu që unë kam para nuk më ka respektuar, nuk më ka dashur, nuk kam qenë aq e rëndësishme për jetën e tij, saqë ai më ka etiketuar mua me termin dashnore. Tani është si ajo puna, sa helm duhet të marr unë që të vdes. Që të vdes. Ose që të them që helmi mua nuk më bën mirë. Po. Në momentin e parë që unë kuptoj që dikush mua më ka dhënë helm, unë nuk kam nevojë që të marr tjetër helm për të kuptuar që ky njeriu Po, që të ka i marrësh, keq. po, e Me vërtet. atë sasinë e helmit iki dhe vazhdoj jetën edhe iki te doktori që të shërohem nga helmi që ka marrë. Situata e tretë, nëna ndërhyn në jetën tënde romantike dhe ti hakmerresh duke ndërprer çdo komunikim me të. E këto marrin pak rastin e Victoria Beckham me djalin Brooklyn, që ka ndodhur së fundmi dhe është bërë goxha. A do të ndërhyjnë prindërit e Kështu që marrëdhëniet si romantike? Si e shikon me këtë lloj situate se mund ta shohim edhe një plag në Në shoqërinë tonë, po, shoqërinë nuk e di që tonë, kishin po. plagë edhe ata. Me sa Edhe duket- Hollywoodi gjithë bota me sa duket tonë, vuan. Shoqërinë Vazhdojnë tonë, po, ato është kush e ulet ulur para konkretisht vjerra apo kjo, nusja. po. Shiko, unë mendoj që çiftet e reja duhet patjetër të jetojnë vetëm së bashku dhe të ndahen nga familja e origjinës. Është mënyra e vetme se si ne mund të rritemi individualisht dhe të rrisim çiftin ton. Patjetër që shtëpia, familja e origjinës është shumë e rëndësishme dhe ato kanë peshën e tyre dhe patjetër duhet të jenë të përfshirë në jetën e çiftit të ri, por me një kufi, me një kufi që e vendos fëmia i prindërve. Pra, nëse ti je mamaja ime, kufirin e vendos unë, nëse mamaja jote, nëse është mamaja e partnerit, kufirin e vendos E vendos partneri. partneri. Kjo po, duhet jetë. kjo ndjenja sepse ndonjëherë Ai të ka bërë, rinjt, nëse ai është ndjer i nënvlerësuar, i Kjo, doja të plagosur nga thoja- prindri vet, unë mendoj që bëjmë edhe mirë ndonjëherë që të mos flasim me disa njerëz nëse ne jemi të lënduar. Ne edhe mund të gabojmë në vendimin ton, por koha e tregon dhe ndonjëherë duhet të qëndrojmë larg ngjarjeve për të kuptuar kush ka gabuar. Dhe nëse kemi gabuar, nuk ka asgjë të keq që thuash unë kam gabuar dhe po kthehem prapë në hapat e mi, por të paktën nga kjo eksperiencë unë mësova. Nuk e Okej. shoh Okej, të po. Jacqueline, tani do të kalojmë tek një tjetër lojë dhe ka të bëjë me tabelën e kam bërë se kam bërë. Ti mund të kesh bërë shumë gjëra, por do i zbulojmë. S'është të thënë që unë ti them të gjitha gjërat që kam bërë, ë? Ti Tani thua, nuk këtu e ke betohesh, bërë. duhet të betohesh, që do thuash të vërtetën dhe Po, vetëm të mbi çfarë vërtetën. do betohem? Ja, s'ke, ja, se unë e Mbi do. mikrofon, mikrofoni është gjëja më e shenjtë që ne kemi. Pyetja e parë, a ke tradhtuar në lidhjet romantike që ke pasur? E kam thënë edhe në një podcast tjetër ku më kanë ftuar, më kanë pyetur a ke tradhtuar? Po, kam tradhtuar. Ke tradhtuar. Nuk mendoj që është një gjë. A të e kanë tmerrshme. tradhtuar? Po, më kanë Të tradhtuar. dyja. Po. A je shtirur sikur ke kaluar në orgazëm gjatë aktit seksual? Jo, pse do shtirem unë? Duhet ta kthesh nga e kundërta. A je konfliktuar fizikisht me ndonjë person në jetën tënde? Jo, fizikisht jo. Jam Asnjëherë. konfliktuar shumë, po fizikisht jo. Okej. A je puthur me një vajzë? Po, e kam thënë edhe këtë. A ke flirtuar me ndonjë ish banor të BB VIP? A, jo. Asnjëherë. A je shtirur sikur nuk e ke njohur një personazh të njohur vetëm se nuk të ka pëlqyer? Në çfarë kuptimi? Nëse e kam parë në ndonjë event? Po. Nuk jam shtirur që nuk e kam njohur, por jam shtirur sikur s'e kam parë sepse kam përtuar bëj Kush ka bisedë me qenë të. ky? S'kam nerva, të trit merrem Jo tash ta vetëm një, takoj. shumë, sidomos te koha ku mbasi mbaroi Bigu, të gjithë vetëm flisnin për Big Brother dhe unë vetëm i ikja njerëzve se ishte shumë e lodhshme, doja Ishte thjesht të ngarkesë e mbaronte. madhe. Dhe po, e kam bërë, e kam bërë. A ke përndjekur ndonjë nga ish partnerët gjatë kohës që ke qenë në lidhje me ta për Oh, të jo. zbuluar a ke qenë Jo, nuk. kam bërë ndonjë Si je xheloze në marrëdhënie? Nu, nuk Apo s'ke arrit deri këtu? Nuk besoj, jo, mendoj që edhe kjo çështja e xhelozisë, unë jam 43 vjeç tani dhe do ishte pak shumë e trishtë nëse unë do vazhdoja të isha në marrëdhënie Po, e vërtetë, xheloze, e vërtetë. xheloze, që unë okej. nuk kam bërë punë aq të mirë me veten time. Po sigurisht në të 20-at e mia nuk kam qenë zhaku që jam tani, Ah. kam qenë më e pasigurt në vete. Por është shumë e rëndësishme të kuptojmë që xhelozia është këmban alarmi për ne, tregon diçka, vërtet. një paqartësi, një pareati që ti ke me veten, kështu që kjo xhelozia ty do të të vazhdoj të të përndjek në çdo marrëdhënie nëse ti nuk e zgjidh problematikën që Me ke me veten. veten. Me veten. Kështu që unë kam zgjidhur problemet që kam pasur me veten, i kam zgjidhur në gjatë udhëtimit të jetës time, kështu që nuk besoj që marrëdhëniet duhet të jenë kontrolluese dhe të shndrohesh si në qen kufiri për partnerin tënd. Një partner nëse të do, do të doj, nëse do të të tradhtoj, do të tradhtoj edhe nëse ti Po, e ruan. e vërtet. Po. Kush do e gjen rrugën e bën. Zhaku, ti tani tashmë njihesh për kritikat e tua, opinionet e tua, Jo, që po shpeshherë kanë rezultuar edhe shumë të sakta, me thënë të drejtën, kështu që unë do të vendos përballë disa personazheve të edicioneve të ndryshme të Big Brotherit dhe çfarë do t'i thoje ti sot po t'i kisha ata përballë. Do të edhe asgjë. Asgjë. Mbase, Do të ja ta bëj kështu, shohim. Sigur si një apo jo? Beatrix Ramosaj nga Big Brother VIP njëshi. Do t'i thoja Beatrix është që është një vajzë shumë e këndshme dhe që nuk duhet të ndihet në faj për asnjë gjë, sepse nuk ka bërë asgjë gabim. Dhe duhet të gjejë forcën që të rimëkëmbet, nëse nuk është rimëkëmbur tani. Mendon që u gjykua më shumë se ç'duhej aso kohe Beatrixa? Mendoj që po, u gjykua më shumë se ç'duhet. Unë nuk e kam ndjekur Big Njëshin, e kam thënë dhe diku tjetër dhe biles gjatë eksperiencës në Big 2, publiku tallej me mua ose më bullizonte ose mundohej ta përdorte këtë deklaratë timen kundër meje. Po vërtet unë s'e kam parë Big Njëshin dhe e di që ka ndodhur një trekëndësh midis Borës, Donaldit dhe Beatrixës. Beatrix. Nuk i di mirë dinamikat e asaj ngjarje, por më është dukur e tepruar, domethënë një moralizëm i tepruar ndaj një vajze që nuk bëri asgjë, thjesht u dashurua. Efi Dhedhes nga Big Brother VIP 2. Asgjë nuk do t'i them. Okej. Egla Ceno nga Big Brother VIP Asgjë. 3. Asgjë, me sa duket janë banorë të cilët ti nuk Janë është se i njerëz ke që shumë qef. Jo, nuk ka lidhje fare me qefin, janë njerëz që nuk më interesojnë se çfarë bëjnë dhe s'kam asnjë mesazh për t'i dhënë. Okej. Koha ime vlen. Egli Tako nga Big Brother VIP 4. Nuk e di. Që të kujdeset për shëndetin e saj mendor, ndoshta. Okej, mendon që kaloi një periudhë të ose kaloi Big Brother është një eksperiencë e vështirë, edhe nëse nuk ke probleme me shëndetin mendor, mendoj që mbas Big Brotherit duhet patjetër të shkosh të kujdesesh për veten tënde, sepse je i izoluar për shumë shumë kohë dhe je në vëmendjen e publikut me të mirat dhe të këqijat e veta dhe ajo ndikon te ty. Ndikon. Zhaku, sipas teje, kush është lojtari më i fortë i të pestë edicioneve të Big Brother? Në syrin tënd, si opinioniste, si shikuese. Varet se çfarë do të thotë i mirë. I, I mirë në lojë, I në fortë. lojë. Lojtari Varet i se çfarë fortë. do të thotë i fortë, pra edhe një herë. Për ty ai që ka bërë lojën më të mirë. Duhet të zbërthejmë. Lojën më të mirë, ka pas dinamikat më të forta në Big Brother, ka qenë kur e fjalë, unë kam ka pëlqyer- zgjat më shumë në unë lojë. Kam pëlqyer shumë Gjestin. Ka qenë një nga banorët që kam Okej. pëlqyer në të gjitha edicionet. Më pëlqente e di që ai nuk ishte shumë i formuar, ndoshta jo te kjo pjesa intelektuale dhe e lexuar e shoqërisë, por më pëlqente fakti që ai e pranonte atë gjë, që e tregonte sinqerisht se nga vinte se kush ishte. Dhe më pëlqeu shumë ky modeli i ri i burrit shqiptar që ai solli. Solli një burrë që vishet me ngjyra, që vishet me gjëra, që vë kordele në kokë, që i heq vetullat të dashurës, me piskatore, solli një djalë që nuk ka frikë të veshi taka, nuk ka frikë ta tallin, nuk ka frikë ta bullizojnë, solli një mënyrë të re të të luajturit që është mos ju përgjigj provokimit, që këta banorët e këtij edicioni nuk po e përdorin. Dhe ai gëzimi fëminor, kishte një gëzim fëminor, ishte një fëmijë, më ashtu e shikoja unë, një gëzim fëminor që mua më bënte shumë për të qeshur dhe më argëtonte me ato gjërat shumë të kota, kishte element, shumë funny, shumë të kota, po që mua më argëtonin dhe më bënin për të qeshur. Po lojtari i cili ra pre e lojës së Big Brotherit dhe nuk e menaxhoi siç duhej, mbase i dobët, mund ta quajmë lojtari më i dobët i të gjitha edicioneve të Big Brotherit? Romeo. Pse? Pse? Cilëson të tillë? Ishte edhe finalist. Qau shumë edhe nuk mendoj që Romeo mund të kishte thënë, mund të kishte dhënë më shumë. Ishte nuk i shkoi mirë Romeos. Mendoj që mendon që ndikoi marrëdhënia me Heidin? Po, mendoj që ndikoi marrëdhënia me Heidin. Mendoj që Romeos mund të kishte shkuar, mund të ketë edhe banorë të tjerë, ë, që tani nuk më vin në mendje, me thënë të drejtën. Po Romeo më ka ardhur keq për Romeon sepse doli si një djalë që vetëm ka qarë dhe ndërkohë Romeo që njoh unë nuk është ai, nuk përkon. Mendoj që Bigu i bëri keq ose autori që e kishte nuk bëri punë të mirë. Nuk e menaxhoi mirë. Unë kam dhe një pyetje për një personazh të fundit, sepse është komentuar shumë Alba Pollozhani në Big Brother VIP Kosova. Po. Çfarë do t'i thoje ti Albës sot, duke parë gjithë situatën në cilën ajo gjendet dhe reagimet që ajo ka? Te limi, domethënë vazhdon mas limit ai me dolçën ajo. Duke sikur e ka humbur dhe respektin që ka për veten. Nuk i besoj Albës, nuk i besoj. Mendon që është lojë? Nuk i besoj. E ka shfaqë gjithë këtë? Nuk i besoj fare. Nuk i, no, dashuria nuk është ajo. Nuk është. Do me thënë, nëse ajo shfaqet si dashuri dhe shitet si dashuri, dashuria nuk është ajo. Më vjen keq. Fiksim? Nuk është ajo, mund të jetë një sjellje shumë toksike, një marrëdhënie jashtëzakonisht shumë toksike ku anëtarët e kësaj marrëdhënie nuk respektojnë vetveten dhe nuk respektojnë si rrjedhojë dhe tjetrin, por absolutisht ajo nuk është dashuri. Dashuria nuk është ashtu, më vjen keq as nga ana e partnerit të Albës, po as nga ana e Albës. Ajo nuk është dashuri. Ajo është parehati me vetveten, parehati me botën, parehati me familjen tënde dhe për të ardhmen tënde, po jo dashuri. Kështu që edhe Albës do t'i thoja që të marrë një kohë të qetësohet se do i bëj mirë pak kohë me mendimet e veta dhe me vetveten, jo në syrin e publikut. Po sa ndoshta ishte nga ferma VIP direkt pastaj në Big Nuk ka- Brother, nuk ka marrë pushim, reality nuk ka pas marrë pushim, reality. nuk ka marrë Ai mendon se ndoshta i bën mirë të jetë në çdo reality. Është e vetmja gjë që ajo mund të bëjë të jetë në reality. Ka qenë përputhen, ferma VIP, Big Brother VIP Kosova. Po, ajo Do e thënë njeh ka qenë mirë një reality. Fakti që ti përmende katër reality do thotë që ajo e njeh mirë reality, kështu që për këtë arsye unë nuk i besoj asaj as edhe një fjalë. E di çfarë shet Fare. në fund të ditës, do Fare, thuash. asnjë fjalë nuk i besoj. Faleminderit që ishe pjesë e WTF Ishte Show. shumë kënaqësi. Faleminderit, kënaqësi. Ndërkohë ne tani do të Suksese. ndjekim një Vox Pop Misi, këtë javë çaj ke pyetur Unë kam njerëzit? dalur në rrugët e Tiranës për temën e javës. A gënjen Mateo, a gënjen Brikena, a ka ndonjë shans që të kenë ndonjë romancë brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania? E ndjekim. Moti në Tiranë nuk është aq i mirë, bie shi, fryn erë dhe njësoj është dhe marrëdhënia mes Brikenës dhe Mateos. Çfarë po ndodh mes atyre të dyve? Kush po gënjen mes të dyve? Dhe mbi të gjitha, a mund të ketë ndonjë shans ribashkimi brenda shtëpisë së Big Brotherit? Për këtë do ju pyesim ju. Mateo i thot Brikenës, ne jemi puthur jashtë shtëpisë. Brikena e mohon. Kush mendon që po gënjen? Po, mund të jetë vajza. Që gënjen, Po, pra po. gënjen Brikena, po a mendon që duke qenë se kanë këto fërkimet e vogla me njëri tjetrin, mund të kenë ndonjë shans për t'u rilidhur brenda shtëpisë së Big Po, Brotherit? ndoshta, ndoshta. Po të jenë afat gjatë në shtëpi mund të kenë dhe mundësi. A mendon që këta të dy mund të kenë ndonjë shans me qenë se kanë këtë konfliktin për t'u rilidhur brenda shtëpisë së Big Brother? Po, sepse përderisa kanë tërheqje të kundërta, edhe siç e dihet në, edhe do të thënë ato që kanë tërheqje të kundërta, ato kanë më shumë shans për të lidhur me njëri tjetrin. Pra mendon që Brikena dhe Mateo mund të kenë një lidhje brenda shtëpisë së Big Brother në vazhdim? Po. E keni parë marrëdhënien e Brikenës me Mateon? Po. Po. Tani kush mendoni se gënjen? Brikena apo Mateo? Unë mendoj se gënjen Mateo. Brikena. Pse mendoni që gënjen Brikena? Ka turp nga familja, ka turp ta pranoj? Po. Mendoni që mund të lindi diçka brenda shtëpisë së Big Brotherit mes Brikenës dhe Mateos? Jo, jo, jo. Pse? Sepse ka mbaruar ajo si që tash iku. Ka mbaruar. Unë mendoj që po. Qofse ndodhi gjë, është Brikena është shumë femër e keqe pastaj. E keqe pse? Pse jo e keqe? Del mashtruse Brikena nëse krijon diçka me Mateon aty brenda. Po. A mendon që gënjen vajza në këtë raport? Mbase. A mendon që dy njerëz të cilët kanë këto konfliktet e vogla gicmicet mund të kenë ndonjë shans për të pasur një histori brenda shtëpisë? Edhe mundet. Pra dhe publiku në të njëjtin mendim si shumica, Si edhe ne, shumica. edhe unë e Kanë thash, marrë- domethënë kanë që marrë sinjalet e Po, që tyre. ka një si shkëndi të vockël fare, Ka një po Brikena, gëjsje. Brikena është Nuk e di, ftohtë. unë nuk mendoj që ka shkëndi fare tek ata të dy, sidomos te darka që patën me njëri tjetrin. Brikena me zor po priste të mbaronte ajo mendoj, darkë, kështu që shumë barrierë i ka vendosur Unë atij thjesht mendoj që djali. Mateo thjesht ka një tërheqje fizike, pavarësisht se njerëzit e mendojnë që ka Zemra një po e shkëndi. shtyn produksioni, Është kot, si, mo, si e kot, the ti atë kot. shprehjen, po përpiqet të nxjerrë pleshtin E, nga e tha qyqi. ky. Ah, e the ti, Nga më pleshti, fal. më jep kredit. Ej, po, shkëndijat mes tyre ndoshta nuk ka, po është dhe një çift tjetër që më duket i ka nik shkëndijat. Nuk Mos. Jam banor, por Ah. është Ah, Ledioni dhe Sara. A janë ndarë valla apo jo? Në, kjo është një nga dilemat më të mëdha. Të njerëzimit. Pra, kemi trekëndçin e Bermudës, kush i ndërtoi piramidat dhe ha është ndarë Ledioni me Le të Sarën. bëhemi pak serioz, ne kemi nxjerr pak a shumë shprehje që Ledioni ka thënë këtë edicion dhe edicionin e Po, kaluar, po pse kemi bërë këtë gjë? Sepse Kemi duken bërë herë pas diçka. here sikur janë kunja drejtuar ish partnerës ose partnerës Po, në këtë pikë se pra din janë për shprehje atë gjë. dashurie. Krahasim, është një Po. krahasim. Pra, shprehjet e këtij viti janë pak a shumë si një zhgënjim nga ana e Ledionit, ndërkohë këtë vitin e kaluar ishin pak a shumë Tani, pak poetike. shpreha e fundit që Ledioni përdori ishte, nëse e dashuron detin, nuk ke pse domosdoshmërisht të mbytesh në të. Ktheje kokën dhe shiko bregun. Dhe jo, nuk po flisja për detin. Kjo më trort se kjo nuk ka do. Pra, nuk po flisje për detin, po flisje për Sarën, nuk u mbytet e Sara dhe ktheve kokën nga bregu. Kush është e bregu që po të pret Ledion? Nuk e di, unë si isha Ndërkohë, një shëllesha. ndërkohë një shprehje vjetshme për shembull është janë të njëjtit njerëz që po duartrokasin suksesin tuaj, që do duartrokistin edhe dështimin tuaj. Pra vjet Nuk ishte është- një trajnues Ishte më- motivues. po pra, një Ermal Mamaqi. Ermal Një Ermal Mamaqi ndërsa Way këtë vit. better, po. Ndërkohë dashuria këtë vit si duket e ka e ka lënduar Ledion. Se ka dhe shprehje të tjera, si për shembull armiku ta fut, i yti ta fut dhe ai që nuk ta ka futur ende thjesht nuk di si. S'ka gjetë pikën e dobët, e pra. E pra janë zhgënjyer. Pyetja se është, janë a të ja kanë futur zhgënjyer. Ledionit në Po pra, këtë në këtë moment? Është është vënë edhe mungesa e unazës në dorën e tij dhe e zëvendësimit me një unaz tjetër që lexon ded, që Po, në shqip ka përkthehet një- Edhe baba. edhe për ditëlindjen e Sarës nuk Asnjë bëri për urim. herë të parë një urim publik sepse edhe Sara gjithmonë postonte pas pasi përfundonte pranit, Bigu, po, ishin po pas shumë të pranit afërt. përfundo Asnjë foto nuk është postonte publikuar, foto. asnjë foto nga të dy, Asnjë asnjë foto. Ndërkohë, një shprehje tjetër është, arsyeja e vetme pse sot dini t'i jepni biçikletës është sepse dikur dikush tek i cili kishit besim hoqi dorën. E di si e marr unë këtë? Që ti ke nevojë të E shkosh ke. përpara edhe nëse dikush heq dorën nga ty. Pra Jo. ndoshta ti duhet është Unë shkruar që të ndodhi që mendoj- ti mos jesh me këtë person që Jo, vazhdosh interpretimi im i kësaj shprehje është që duhet të jesh falënderues për dikë që të mësoi. Pra, Ah, ti po ecën edhe kështu përpara mund ta sepse shikosh. dikush ishte aty që po të mbështeste dhe po të mësonte. Pra, ë supozimisht, ë Ledioni ka mësuar Sarën si t'i japi vetë biçikletës dhe tani ti po ecën vetëm sepse unë hoqa Po dorë. shumë interesant ky këndvështrimi yt Kostian, por që ne këtu jemi për të thënë që ndoshta edhe janë bashk, ndoshta Nuk e di edhe janë edhe. ndar, ndoshta edhe po e bëjnë këtë gjë thjesht për të përfolur nga njerëzit, ne nuk e vëmë dot dorën në zjarr, nuk e dim si është e vërteta. Thjesht ne pam këto shprehjet dhe tham bëm një këtë vit krahasim. duket sikur janë për dashurinë, vjet kanë E qenë ka më të vënë re, përgjithshme. e ka vënë re dhe publiku, pra her pas here dhe komentet janë, ore pse duket Ledioni si i lënduar. Po, e vërtet. Kështu që Edhe çfarë poston në Instagram, ë, domethënë ka një E. çik ë, dhe ato, se për shembull ka postuar një herë një foto, ishte një foto Po. kështu, e kupton? E, Taylor e, e, Swiftit di dhe çfarë albumi. tha? Dhe, dhe kjo doli direkt, më thënë, pas këtyre lajmeve, Lajmeve. pra është një çik ushqyer. Po, e edhe di nga e di Ledion. çfarë thoshte nëna ime sa herë shikon sa është dobësuar unë e shkreta. Edhe vërtet, edhe kjo është është dobësuar dobësuar. shumë. Çfarë bëjnë këta që Edhe ka dobësohen? ndryshuar E di- shumë. e din Mos të është gjithë ky- kush dobësohen. E, ky është ky glow up-i që merr Pas pas ndarjes ndarjes. mbase. Me se ne nuk e dim tani Shiko, faktike, kështu që. glow Mund, up, mund. glow up pas ndarjes ai mund të ketë pasur, por e di kush pritet që të ketë një glow up së shpejti? Kush? Arbana Osmani në drejtimin e fermës VIP, a e besoni apo jo? Kam shumë për të thënë për këtë dhe Është lajmi që po qarkullon së fundmi. Dhe unë do e quaje glow down. Glow down. Po, unë nuk e besoja deri në momentin që një burim dhe një zog na tha që po është e konfirmuar Po. Arbana do jetë në krye të Big Bra të Big Brother. Të Big I Brother. wish do doja po do jetë në Bani krye radhë. në E di- krye të fermës VIP. Ë, e di pse unë e quaj këtë glow down, në thonjë, sepse Pse? ndoshta është një paragjykim im shumë i shpejtë duke marrë parasysh edicionet e më përparshme që ishte kualiteti pak i fermës ishte çik me Shiko, të linde pak për të dëshiruar. Thuhet që Arbana ka marr Tu autorsinë do të gjithashtu. dilja. Në rast se Arbana vërtet ka marrë edhe autorsinë e programit, patjetër që do pritet një spektakël. Po uh, unë mendoj që çdo gjë ka një cikël në jetë. Dhe e mbyllim me Big Brotherin, e mbyllim me Top Channelin, kaloj Dhe ishte në YouTube. shumë mirë në YouTube, dhe është non mu top në me- qëndron me mbrëma YouTube, yjet. Domethënë jo çdo gjë që të ofrohet duhet edhe Jo, pranuar. prit pak, se në vetëm YouTube- për, për Po për lekë, lekë, Jo, jo. për të ofruar Në shumë lekë. YouTube ju mund të thoni që është shumë mirë, ishte vjet shumë mirë. Këtë vit kam përshtypjen dhe sikur ka rënë pak, pra dhe nga edhe nga të ftuari. Ka pas Fero, Jo, Bledi jo. Fevziu. I ka pasur në Jo, fillim, ka po pas tashmë është duke Princin. xhiruar aq shumë sa që fillon bie dhe dhe interesi i Nëse njerëzve. unë jam kështu- kurioz të shoh Zemra, si do jetë. Televizioni gjithsesi, Arba, Arbana dhe televizioni nuk bëjnë dot pa njëri tjetrin. E vërtet, me zi po presim Nuk i ta shohim dihet. nëse lajmi është i vërtet, sepse sipas burimit ton siç e tha dhe Misi është shumë e sigurt, ë, puna për edicionin e ri ka nisur. Ka nisur, ka Dhe ne do jemi këtu për ta gjetja e komentuar. kafshëve dhe vipave. Na ndiqni të premten tjetër, ndërkohë parë të premtes jemi të hënën dhe Jemi të të hënën dhe të Mërkurën mërkurën në live. orën 5 e gjysëm live në kanalin zyrtar të me Andalis në YouTube. telefonata, me të ftuar, ndodhitë e fundit i komentojmë aty, okay? Kështu që bashkë do shihemi të hënën dhe gjithashtu të mërkurën dhe të premten siç e përmendëm. Na ndiqni, bëni subscribe më poshtë për mos humbur asnjë nga prodhimet e Andales. Shihemi sepse Shihemi. për çdo gjë, Themi, what the fuck? Paqemi. Paqim. Ándale.